Në fillim të viteve të 90-ta në Kosovë, represioni serb kishte marrë për masa dramatike. Ndërkohë që rrjedhat po merrnin një dimension tjetër. Politika paqësore e Lidhjes Demokratike të Kosovës, e drejtuar nga doktor Ibrahim Rugova dhe personalitetet tjera të kohës, banin përpjekje kolosale që Kosova të dalë nga pushtimi shekullor serb. Sensibilizimi i çështjes së Kosovës në arenën ndërkombëtare filloi të gjejë mbështetje gjithnjë e më tepër në faktori relevant ndërkombëtar. With the decline of the authority of the Soviet Union, the United States remains now the sole superpower in the world. And we stand for freedom of religion, freedom of speech, freedom of press. Me themelimin e qeverisë Kosovës, do thotë jeta parlamentare në Kosovë dhe në ato rrethana fitoi një dimension të kuptimësisë së plotë. Pa marrë parasysh se Kosova atëherë ishte e okupuar prej forcave serbe, koncepti ishte që të punojnë gjitha segmentet në rrethanat për asa lejon të koha. Kuadrat kësaj u formuan edhe dy ministri që ishin shumë transishme për jetën politike dhe shtetënore të Kosovës. U formu Ministria e Mbrojtjes dhe Ministria e Mbrojtjes. Kuadrët të Ministrisë e Mbrojtjes u përfshin gjitha ta ushtarak edhe oficer tjerë, kuadrat që ishin në armatën Jugoslavisë në shpërbërë e Sipër, shumë për cilër ndodheshin në frontet e luftës në Kroasi në Sloveni, por që kishin shprega dishmenin që t'i bashkohen forcave të Republikës Kosovës. Dhe këtu kemi një punë që është bërë rrëth 2-3 vjetë. Me 25 qëshorë të vitit 1991, Kasapi Balkani Slobodan Milošević fillon luftën në Sloveni për të vazhduar më pas në Kroaci e Bosni-Hercegovin. Oficerët dhe ushtarës shqiptarë u gjetën në mes gërshërësh duke përjetuar të merët e këtyre luftrave. Ndërkohë fillojnë edhe dezertimet e para të cilat i mbështesin edhe institucionet e Kosovës. Ato bënin thirrje për largimin masiv të oficerëve dhe ushtarëve shqiptar nga këto luftra. Faktikisht reagimi i institucioneve të atëhershme të Republikës së Kosovës, prezidencës nëpërmjet mjeteve të informimit se të gjithë ushtarët dhe ushtarakët në ish armatën jugoslave duhet të largohen në një prej një armate e cila ushtron dhunë dhe gjenocid ndaj nacionaliteteve tjera, atë me një zë shumica dërmuese e ushtarakve, por edhe ushtarve që ishin akoma në atë kohë në shërbimin e armatës jugoslave, e refuzuan dhe dezertuan nga ajo që ajo ishte për mua akt pozitiv çdo individi, por edhe institucioneve të atëhershme të Republikës së Kosovës. Ne oficerët shqiptar bënim largimin e ushtarve nga kazermet ku fillimisht ishim edhe ne prezent, më vonë u organizum dhe bëshim tërheqjet edhe nga kazermet ku nuk ishte oficer shqiptar, kështu që me një thëmë knasi konstatoj se arritëm t'i largojmë në tërsi djemet tonë nga rreziku. Fillimisht në mënyrë diskrete kishin filluar përpjekjet për të krijuar mekanizmat mbrojtës në Kosovë. Hajzer Hajzerit, një oficer të lartë ushtarak, i besohet dikasteri i mbrojtjes së Kosovës. Pashkuar kohë gjatë ky organizim mbrojtës të konspirohet dhe një pjesë e tyre edhe burgoset. Kuadrat të Ministrisë së Mbrojtjes u përfshin gjithë ata ushtarak edhe oficer tjerë, kuadrat që ishin në armatën Jugoslavisë në shpërbërë e Sipër, shumë për cilëve ndodheshin në frontet e luftës në Kroasi në Sloveni, por që kishin shprega dishmenin që t'i bashkohen forcave të Republikës Kosovës. Logaritës aty kanë qenë rrëth 600 ushtarak dhe 4.000 regrut tjerë në format nërshme që kishin dezertu prej armatës Jugoslave. Deri në vitin 1993, kemi Ministria e Mbrojtjes kishte forcat e vetat të vetë mbrojtjes, cilat komandoshin nga General Hajzer Hajzeri. Për rrethanat njoftuna, ajo ministri faktikisht gati pushoi së ekzistuari, shkaku se ra në burg shumica prej ushtarakve. Nga viti 1993,
gjithni po flasim bazë fakteve historike, dhe vitin 1995 dhe 96, në një farë mënyrë rëhetohet një pasivizim i Ministrisë Mbrojtjes dhe Ministrisë së Punëve të Mençme. Në mars të vitit 1994, Ministria e Mbrojtjes drejtohet nga Nik Gjeloshi e Ramush Tahiri, të emruar nga Kryeministri në Ekzil, Bujar Bukoshi. Unë e ku marë për sipër që të punoj së bashku me Nik Gjeloshi në identifikimin e njerëzve e prore ushtarak dhe organizimin e matutjetshëm. Edhe kështu ka vazhduar, kemi vazhduar me të deri në vitin 1995, dhe atëherë për shkak që ai vetë din, ai ka dhënë dorëheqjen në Tiranë. Në dorë të vitit 1991, ne kemi pas kontaktin e parë me Bujar Bukoshin dhe kemi dorëzuar të gjitha deklaratat e oficierëve të Kosovës, regjistri do thotë ekziston edhe tani. Në regjistër kanë qenë 28 oficier, të cilët deri në atë moment e kishin lëshuar armatën jugoslave dhe ishin të pëlqimit dhe dhanë deklaratat me shkrim që do të angazhohen për përgatitjet për luftën në Kosovë. Dhe pastaj koordinimi mes eprorëve ka qenë disi më i ftoft, mirë po kemi qenë direkt lidhur me kryetarin e Republikës Kosovës, zotin Ibrahim Rugova. Me zotin Rugova, së bashku me Gjeloshin, jemi taku disa herë në disa venda, si në Zvicër, në Austri, në Vjen, në Tiran, e gjithiu. Por është karakteristik një takim këtu në Zvicër, me kryetarin Rugova, në vitin 1994, dikun të dhjetor, atë ku ishte në vizit në Zvicër, ishte me ministrin e punët jashtë me Flavio Koti në atë ku, më zgabofsha, po, edhe atër e gjetëm një rast dhe u takum në Bern, me një grupë oficerësh. Na u drejtua dhe thotë, po, e di për ju, e dini që jeni njerëz të profesionit dhe ju jeni ata të cilët duhet t'i dilni në mbrojtje popullit dhe institucioneve tona. Ka pasur që politika e atëhershme është indiferente ndaj krahut ushtarak, por megjithatë atëherë definitivisht kryetari i shtetit me prononcimin e tij ishte që, domethënë, përveç anës politike duhet që edhe ana, domethënë, ushtarake sistemit të mbrojtjes të merr pozicionet e veta në mbrojtjen e popullit. Pjesa dërmuese e oficerëve që kryesisht u strehuan në pushtetet e Perëndimit filluan të kontaktojnë dhe shqyrtojnë mundësinë e organizimit të tyre. Ata ishin të bindur se edhe në Kosovë do të ketë luftë me Serbinë. Fillimisht formuan këshillat dhe caktuan koordinatorët për të gjitha shtetet ku ishin të vendosur. Atëherë, qysh në vitin 1992 kërkohet nga ana e qeverisë së Kosovës që të gjithë eprorët ushtarak, të cilët ishin vendosur në këto shtete, të japin deklaratat në formë të autobiografisë dhe ku në fund shprehin gatishmërinë që do të punojnë dhe veprojnë në kuadër të qeverisë së Republikës së Kosovës kur të paraqitet nevoja. Secili shtet e kanë zgjedhur nga një koordinator, domethënë shqiptar, e kanë zgjedhur një koordinator i cili ishte përgjegjës për të gjithë oficerët që jetonin në atë hapësirë. Për shembull, për Kroaci, në atë kohë koordinator ishte Kemal Shaqiri, në Sloveni Ismet Ibishi, në Gjermani Sali Veseli, në Zvicër ishte koordinator Agim Emeti, që më vonë ishte edhe zëvendës minister i mbrojtjes në kuadrët qeverisë Republikës Kosovës. Aktivitetet tona në hartimin e planeve operative për luftën në Kosovë pregatisnim si pas gjinive dhe profesioneve që ne i takonim. Kishte shumë oficer që ishin zëtu dhe betu në shkru betimin që do të jenë pjesë e Ministrisë Mbrojtjes të Kosovës deri atëherë kur organet udhëhese shohin të rëndësishme. Në fillim të marsit të vitit 1996, nisën takimet më të shpeshta të eprorëve ushtarak dhe qeverisë së Kosovës.
ata bënin përpjekje të koordinimit të veprimeve të mëtejme organizative për luftën. Mas drejtoni të tje, u shfaq nevoja që forcat shkapërderë dhe ushtarakët Kosovës të reorganizohen, sepse dhe deri ma tërën e kishim disa grupe guerrile në katër zonat të Kosovës, që ishte grupi Deçanit, grupi i Lapit, ishte grupi Drenicës, dhe me komandant dhe Qejkun, Adem Jasharin, Zahir Parezitin dhe tjertë, cilit ishin aktiv, po jo të lidhën në përputhje me një sistem cili do të ishte me komandant dhe ushtarakisht. Në kuadrë të asaj lufte paqësore, në fakt kanë ndodhur dhe pregaditje të mëdha për një luftë edhe aktive. Qeveria e Kosovës atëherë është jo shumë e zonja për t'i dalur për ballë fjalëve dhe qëndrimeve dhe kërkesave të kohës, por megjithatë bënte lëvizje caktuara e njëra prej tyre ka qenë edhe ndërlidhja me prorët ushtarak të armatës jugoslavisë, sepse ishin potenciali i vetëm, i fortë, i sigurt dhe profesional që mund edhe të konsultohesh edhe në fakt filloje dëshilula të organizimit më qëndrueshëm për matutje. Ahmet Gasniqi që kishte rënë në kontakt me zotin Bukoshi, atëherë kryeministër i qeverisë së Kosovës, edhe kishte grumbulluar edhe prorët më lehtë që kishin lëshuar frontit të luftës në Bosnjë, në Kroaci, në Sloveni, në Serbi, dhe që nëse ku ishin në mërgim në përbendit në ndryshme të Evropës, kishte kontaktuar me ta dhe ishin marrë vesh që të krijonin një substancë ushtarake e cila do të fillon të pregatitit. Me kolonel Ahmet Krasniqin, kuptohet me dëshiren e ti, ka shprej dëshiren që ka dëshirë të vinë në kontakt me qeverinë e Republikës e Kosovës. Duke marrë parasysh se ministri Gjafer Shatri informatave në atë kohë e kishte zyret në Gjenevë, i kem telefonu dhe takimi është realizu. Gjatë dyher takimit tek ministri Shatri nga kolonel Ahmet Krasniqi kërkohet që të bëj një vlerësim të situatës ushtarake në Kosovë, gjithë të cilin edhe e bën. Pra, nga ky vlerësim ushtarak dhe të takimet e më vonshme, emni i kolonel Ahmet Krasniqit nuk ishte i panjoftun për institucionet e qeverisë Republikës e Kosovës. Pas masakrës së Qirezit e Likoshanit dhe asaj të Prekazit, oficerët shqiptar thirën mbledhje urgjente në Curitë të Zvicrës, ku ishin koordinatorit të gjitha shteteve që i përfaqësonin ata. Kolonel Ahmet Krasniqi vjen në Zvicër dhe me 6 mars të vitit 1998, me propozimin e grupit të Zvicrës, grupit të Gjermanisë, ushtarakëve në Sloveni, Kroaci dhe Bosnjë-Hercegovinë, ai caktohet koordinator i të gjitha grupeve të ushtarakëve në diasporë dhe në Kosovë. Gjithnjë duke u bazuar në përgatitjen e tij profesionale, të kaluarën patriotike të tij, familjes së tij, në veçanti për kushtimin e tij për të luftuar deri në sakrificë. Në 7 mars të vitit 1998, një grup oficerësh tani më të prirë nga krye koordinatori Ahmet Krasniqi shkojnë urgjentisht në Gjermani për ta njoftuar qeverinë dhe kryeministrin Bukoshi. Ne shkuam tek bujar Bukoshi dhe i kërkuam miratimin e këtij vendimi dhe emërtimin e Ahmet Krasniqi si ministri i parë i luftës së Kosovës. Bujar Bukoshi e bëri këtë dhe më pastaj do të hapë rrugët për fillimin e përgatitjeve operative dhe fillimin e organizimit njësive të para. Me të këthyrë në Zvicër, grupi oficerve me Ministrin e Mbrojtjes Krasniqi të nesërmën me 8 mars mbajnë takimin e fundit duke marrë detyrat konkrete për të vendosur në Shqipëri e më pas në zonat e luftës në Kosovë. Fjala e kolonel Ahmet Krasniqit në mbledhjen e mbajtur të ushtarakëve të Republikës së Kosovës me 8 mars 1998 në Curitë të Zvicrës. Unë jam Ahmet Krasniqi, dhe mua më kanë emëruar që tani e tutje të udhëheq me punën e ministrit të mbrojtjes. E kam derin që gjindem në mesin tuaj, sepse ky është takimi i fundit që do ta kemi jashtë vendit. Më është dhënë sinjalin nga qeveria Republikës së Kosovës që të formojmë bërthamat e para të njësive dhe të futemi në Kosovë, që të udhëheqim popullin ton deri në çlirim definitiv. Ushtria qlirimtare e Kosovës ka nevojë të madhe për ne. Do të ndihmojmë atë që të rritet dhe të profesionalizohet. Kyçja jona ato njësi dhe marrja e komandës
do të vërehet shumë shpejt në teren. Ju jeni të shkulluar të komandoni me njësi të rangut që nga kompania e më lartë. Në fillim, do t'i formojmë bërthamat e brigadave, a ato gradualisht do të rriten e do të forcohen. Do t'a kemi problem t'i bashkojmë të gjithë drejt fitores. Njerëzit në Kosovë janë organizuar në baza lokale dhe nuk ka një komandë si që duhet të ketë një ushtri moderne. Shpresoj se ne me punën dhe rezultatet tona do të kryojmë bindje dhe besim të këpopulli dhe të gjithë ata që ndodhen atje dhe kanë rëmbyrë armët për t'i dalë zot atë dheot. Do të veprojmë si një ushtri e vërtet me urdhra dhe zbatime, sepse unë marë urdhra nga kryeministri Bukoshi dhe kryetari Rugova. Dhe në bazë të këtyre, do të bije vendimet të cilat insistoj të realizohen në tërsi. Nga këto takime, ministri Krasniqi aktivitetin e tij e zhvillon në dy drejtime. Në një, ndërmerr hapat e nevojshëm për krijimin dhe ngritjen e misionit të Ministrisë së Mbrojtjes dhe në dy, me individ dhe grupe që përfaqësonin faktorin ushtarak në Kosovë, bën përpjekje të takohet me të vetmin qëllim unifikimin e faktorit ushtarak në një front dhe komandë të përbashkët. Në kuadër të këtyre dy aktiviteteve, Kolonel Ahmet Krasniqi për ndërtimin e Ministrisë së Mbrojtjes thret me telefon ushtarakun Miftar Ziva, i cili gjindej në Tiranë, që në koordinim me ushtarakët të tjerë të bën zgjedhjen e objekteve të huazuar me qira për ndërtimin e Ministrisë së Mbrojtjes. Kolonel Ahmet Krasniqi vën kontakte me përfaqësues të disa shteteve duke kërkuar bashkëpunim dhe ndihmë ushtarake. Në gjatë muajit mars bën vizita shtetit të Slovenisë, Kroacisë dhe Bosnjës dhe Hercegovinës për kërkuar bashkëpunim dhe ndihmë ushtarake. Në kuadër të kësaj vizite, Kolonel Ahmet Krasniqit i ofrohet ndihma me pajisje të dokumentacionit për udhëtim ushtarak të cilët kishin nevojë, dhe në dy, që është tepër e rëndësishme, ja ofrohet mundësia e vijimit të kursit për riaftësimin e një pjesë të ushtarakëve në detyrën e komandantëve të brigadave. Objektivi i dytë i ministrit Krasniqi ishte unifikimi të gjitha grupeve dhe formacioneve luftarake në Kosovë dhe jashtë saj. Ato vepronin në një komandë të përbashkët të Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës. Fillimisht, bisedimet nisin me grupin e Salit Çekajt. Takimi u bën në Zvicër në fillim të muajit mars. Ministrinë e Mbrojtjes e përfaqësoi Ahmet Krasniqi dhe Hilmin Ebihu, ndërsa grupin ushtarak të Salit Çekaj e përfaqëson të Salit Çekaj, Zenuni Drizi dhe Saim Tahiri. Nga gjitha e bisedë që përshtypi më të madh që më ka lënë atë natë ishte të thotë vizioni Ahmet Krasniqit për organizimin dhe shlirimin e Kosovës. Si vizion të parë që kishte Ahmet Krasniqi, që thoshte bac duhet të gjitha agrupacionet dhe organizimet qofshin ato politika apo ushtarake të futen në një kulm, dhe më kujtoha sikur sot kur ai me duart e tia të mëdha formante atë kulmin e shtëpisë, edhe që gjithë sporit duhet të futemi në një kulm dhe pastaj organizimi i luftës do të jetë shumë më i lehtë dhe nuk guxoj më asnjëherë që të na përsëritet historia që në luftë sikur të kalojmë do të kemi një luftë vllavrase. Pas shurtimit të shumë çështjeve ushtarake dhe politike, Salit Çekaj pa kurfar kushtesh e shkreu grupin e vet ushtarak në forcat armatuese të Republikës së Kosovës dhe mori detyra për organizimin, funksionimin e Ministrisë së Mbrojtjes së bashku me ministrin Kolonel Ahmet Krasniqi. Kolonel Ahmet Krasniqi në vazhdimsi për unifikimin e faktorit ushtarak bjen në kontakt edhe me Ismet Abdullahin në Zvicër, i cili përfaqëson të njësit shërimtare të Llapit. Ismet Abdullahi zotohet se këtë çështje do të shtroj pranë komandantëve të Llapit. Pas një kohe, Ismet Abdullahi ja përcjell fjalët e komandantit Ilir Konushevci, se komandantët e Llapit unifikimin dhe krijimin e një subjekti të përbashkët me një komandë të përbashkët
e shohin shumë të qelluar dhe e përkrahin. Kërkojnë nga ne që të pranojmë si minister dhe dokumentacioni i tërë që ne gjatë asaj kohë kishëm mbledhur të dorëzohet Ministrisë Mbrojtjes dhe gjithë organet drejtuese të Këshillit Mbrojtjes Kombëtare të transferohen ose të kalojnë në Ministrinë Mbrojtjes dhe faktikisht me një fjalë të shkrihet Këshillit Mbrojtjes Kombëtare edhe në Gjermani edhe në Tiranë. Në kuadër të fuqizimit të faktorit ushtarak, Kolonel Ahmet Krasniqi merr hapin, bie në kontakt me përfaqësues të ushtrisë qelimtare të Kosovës, me Zotin Bardhul Mahmuti, me 19 mars të vitit 1998. Zoti Bardhul Mahmuti zotohet që kërkesën do ta prezantoj të anëtarët e shtabit qendror të ushtrisë qelimtare të Kosovës. Gjë që dhe ndodhë, me një muaj vonesë parafërsisht, me sa me kujtohet, realizohet takimi i radhës me përfaqësues të ushtrisë qelimtare të Kosovës në përbërje Gjavit Haliti, Shaban Muja dhe Bilal Sherifi. Vlen të theksohet se në këtë takim nuk arrihet në unifikimin e faktorit ushtarak dhe Gjavit Haliti zotohet se këtë çështje do ta shtrojë muajin kryt të njerëzve që gjenden në shtabin qendror të ushtrisë qelimtare të Kosovës. Ahmet Krasniqi bisedimet i zhvilloi edhe me përfaqësuesit e shtabit të UÇK-s, që kryesisht përfaqësonin lëvizjen popullore të Kosovës. Si rjedhoi e saj kemi takimin e Oslos, datë 21 deri në 23 maj të vitit 1998. Përfaqësues të Ministrisë së Mbrojtjes në takimin e Oslos kanë qenë Kolonel Ahmet Krasniqi, Ministri i Mbrojtjes, dhe Zëvendës Ministri i Mbrojtjes, Indjeri Agim Mehmeti. Kurse në anën ushtrisë qelimtare të Kosovës, ka qenë Zoti Adem Demaci, Gjavit Haliti, Shaip Muja dhe Fatmir Zymberi. Me marrëveshjen e Oslos, në 11 pikë aty për parashihet, do të thotë u pajtu edhe krahu i UÇK-s i drejtuar nga LPK, që të ketë një komandë përbashkët, ajo drejtohet për ushtarakëve, që të jetë fondi përbashkët i Republikës Kosovës dhe i vendinjës së rreth, dhe të fillohet me operacionet e përbashkëta me cilat do të futëshin në Kosovë dhe do të komandoshin nga ushtarak profesionist. Ahmet Krasniqi e mori aty mandatin që të drejtoi këtë. Aty jemi marrë vesh për shumë gjëra në lidhje me luftën në Kosovë. Pra, në bazë të kësaj marrëveshje dhe veprimit të përbashkët, në një komandë dhe një forcë të vetme të armatosur, jemi nisur për Tiranë. Në atë takim, jo në biseda, por në takim drejt për drejt me Ahmet Krasniqin dhe Agim Mehmetin, isha edhe unë dhe në një moment mund të them se Ahmet Krasniqi ishte aq i lumtur sa që më drejtua dhe më tha: Nazif, në jetën time kur nuk kam qenë më i lumtur se sot, e ndih vetën aq mirë sa që tash të tje në përmes me helikopter mund të dërgoj armatim në Drenicë. Dhe se UÇK-ja do të jetë brumi i një ushtrie të ardhshme të Kosovës. Ministri i Mbrojtjes në kuadër të marrëveshjes së Oslos, me të kthyer në Shqipëri, fton përfaqësuesit e shtabit të përgjithshëm që të vizitojnë qendrat stërvitore në veri të Shqipërisë. Pas marrëveshjes së Oslos dhe shumë aktiviteteve, Kolonel Ahmet Krasniqi me bashkëpunëtorët më të afërm udhëton për në Shqipëri në ndërtimin dhe jetësimin e Ministrisë së Mbrojtjes, njësive operative të ushtrisë qelimtare të Kosovës dhe mbrojtjes territoriale. Në kuadrë të këtyre aktiviteteve, Kolonel Ahmet Krasniqi e bën vëzhgimin veriu të Shqipëris, Tropojes dhe të Kuksit. Vlen të theksohet se gjatë vizites së Kuksit në shoqëri ka qenë edhe Gjavit Haliti si pjesëmarrës i marrëveshjes së Oslos. Më të kthyer në Tiranë, pas konsultave me bashkëpunëtorët më të afërm dhe analizave, në veçanti me heroin Sali Çeku dhe grupin e tina, Saim Tahirin dhe Zenun Idrizin, merr vendim dhe urdhëron hapjen e qendrave të para stërvitore në drejtimin Durrës,
Tiranë, Tropoj, konkretisht në Vicidol dhe në Papaj. Ishte 19 prilli i vitit 1998, kur nga shtëpia e Adem Tafes, unë Ismet Çeku, Zenoni Idrizi dhe Xhaj Çela, për herë të parë marrim marshrutin për futjen në Kosovë me detyra konkrete nga ministri Ahmet Krasniqi. Unë, pasi që isha edhe në organizim që nga vitin 1989 me Glexhan, do thotë që mu caktu që unë takuona me komandantin e shtabit të Glexhanit, Ramosh Haradinaj, me datën 20 prill ne u takuam pra shtabit Glexhanit, dhe unë ju kom prezentuar në emën të ministrit të mbrojtjes Ahmet Krasniqit, detyrat konkrete që mi dha Ahmeti, që ishin pyetjet sa ushtar ke, çfarë armatimi ke, çfarë ke nevojë, edhe thoshte ju lutem kthenu sa më parë për Zvicër, sepse të gjitha këto detyra mi kanë lënë mua në shpinë që unë absolut nuk di më ia di këtyn, edhe kthenu që sa më parë ato oficerat vinë në Kosovë. Ahmet Krasniqi më sugjeroi që nëse ke ndonjë oficer aktiv, merre me veti, në mungesë një oficeri aktiv, merre një oficer rezervë që dëshiron të ta ngarkonte me detyra konkrete. Fati e deshte që unë të takona për mes vlaut Beramit, Beram Tahire me Adem Okaqen, i cili kishte marrë edhe detyre në organizimit që në Carabreg, në Beleg, po fatkesish kishte edhe pengesa nga shtabi Glexhanit, sepse ky e shike luftë ndryshin në aspektin profesional, kurse ata shitin në një aspekt kret tjetër. Kur unë e shpalosa do tëtë programin që na e kishte e Ahmet Krasniqi, që kishte për shlirimin e Kosovë dhe organizimin njërë profesionale, Ademi nuk e priti dhe që unë taftoj, po tha, a ka mundësi që unë të vi me juve, sepse këtë ditë e kom prit, dhe nga të Ademu Kojaj ka qëndruën 9 ditë dhe i ka morë detyrat konkrete do të përorganizimin e strukturat ministrisë mbrojtjes në rafshin e Dogazinit, dhe nga të kemi shku në Tropoj, ku ne për herë të parë kemi hapë vijën e furnizimit. Ne e zbatum detyrat që morëm nga Kolonel Krasniqi, ngritëm qendrën, bazën kryesore në Vicidol dhe qendrën stërvitore në Papaj. Për një kohë shumë të shkurtër, më stërvitje të përshpejtuara, edhe pse i dim vështërsitë e kohës, qoftë në mobilizim, qoftë në pajim të këtyne ushtarve, në blerje, pajisje, stërvitje në përdorimin e tyre, me gjitha te ja dolem që të formojmë formacionet e para operative, të strukturuar një brigadën 134 dhe komanduar nga Kolonel Tahir Zemaj, si dhe bërthamat e dy brigadave 131 dhe 133. Keni besim në fuqin tuaj, në fuqin e poplit ton të robruar, dhe ashtu i mërë i Zot do të në ndihmoj të shliron shdo plan të tokës son. Nuk popullës shqiptar. Vlot ushtria shkrimtare Kosovës. Me 21 qeshorë në Papaj, para Ahmet Krasniqit, tri brigada të komanduara nga Kolonel Tahir Zemaj, japin betimin dhe marrin urdhër që të nesërmën të marshojnë drejt kufirit dhe të futen në Kosovë. Me një afat shumë të shkurt, e kemë dhënë betimin, kemë marrë detyrën edhe jemi fut në Kosovë. Vend qëndrimi i parë ishte fshati Jasiq i këtyre njësive operative. Edhe asniherë nuk më ne harroj pritjen, gëzimin e banorëve të asajone kur kemi hy si njësi operative në atë fshat. Hymë në mbrenësi dhe u vendosim fillimisht në Jasiq dhe ma vonë në Isniq dhe Prapaçan dhe pritnim gjithë ditë se arsenali përsosur dhe efikas si quj i arsenali NATO-s, i armatimit të NATO-s dhe na vinë në duar dhe të fillojmë me betejat e të cilat të thëmë i prishim çdo moment. Kjo pritje
E ati Arsenali ushtarak NATO-s zgjati, filloi dhe mbaroi luftën në Kosovë, por nuk erdhi kurrë. Me përgjithësi të plotë them që në organizimi i luftës, njësi të mbrojtjes së Republikës Kosovës në rrafshin e Dukagjinit, ka qenë një organizim gjithë popullor, apo të themi organizim politik, sepse në ato njësite kanë qenë të pranueshme nga të gjitha subjektet politike të cilat edhe në atë kohë përbërshin qeverinë e Kosovës dhe parlamentin e Kosovës. Këto njësite nuk janë formuar rastisht, por kanë gjetë për krahjen dhe mbështetjen e popullit, sepse populli i pranoi së tilla duke çmuar profesionalizmin dhe rregullin, hierarkinë ushtarake dhe disiplinën, të cilat fatbarësisht ishin prezent dhe të cilat për sa kohë qëndruan edhe dhanë rezultatet e tyre. Të nesërmën me 22 qershor, duke u kthyer për në Tiranë, posa kalojnë liçenin e Kumanit, ndaj ministrit Krasniqi dhe bashkëpunëtorëve ishte organizuar atentat. Atyre ju konfiskohet automjeti dhe i gjithë dokumentacioni. Jemi nisë së bashku me kolonel Ahmet Krasniqin, Hilmin e Biun dhe këngëtaren e njohur kosovare Leonore Jakupin, atër ishe një vajzë e re, e cila ishe në makinë me neve, dhe mbaj me ndëfari mirë që atë natë dhe të nesme në mëngjes ka nejtë gjatë me babajnë e vetë, i cili ishte i veshur me uniformë ushtarake në papaj. Në afërsi të liçenit të komunit, sulmohemi nga njerëz të maskuar dhe të armatosur që këshin zonë nga një pusi. Shtin në drejtimin tonë me armë dhe na detyrojnë të ndalemi. Nuk kanë gjujtë për të navrasë, me padashme navrana kishin vra, ne nuk kemi bërë rezistencë, dhe kanë marrë Leonoren me fjallë më të ndyta dhe kanë hudhë në një kanal që ishte afër neve aty. Hilmiu ka dalë nga mbrapa, Baca ka dalë edhe anash, në kanë qitë gjithën nga mbrapa makine. Të njëjtit në marrën vëturën, gjithë dokumentacionin dhe praktikisht jesëm në rrugë. Nga kësë solmë, në jepë të kuptohet që do të kena vështirë në realizimin e detyrave tona të matutjeshme. Pas kthimit në Tiranë, Krasniqi kërkon nga autoritetet në Shqipëri dhe ato të shtabit të përgjithshëm që të mos ndodhin më situata të tilla. Ndërkohë njoftohet edhe zyra e Kosovës në Tiranë, kryeministri Bukoshi dhe presidenti Rugova që urgjentisht të ndërhyjnë. Kemi organizuar Hilmin e Bihu, Ismet Ibrahimi edhe Meftar Ziba kemi shku drejt në zyren e Fatos Kliosit. Edhe kemi bisedu. Gjatë asaj kohë që e kam dëgju Fatos Kliosin se si u përgjisht dhe si bashkë bisedon të meneve, ma marrë ke menja që e ditke në gjdo kohë qëfar veprimi është bo edhe kush ka qenë cilën pozitë. Po kur nuk u gjetë ai automjet. Askur su gjetën ata njerës. Pengesa tjera i bënte krahu i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës me vetë faktin se trahtun marrëveshjen e Oslos, ja kthyn në shpinën marrëveshjes së Oslos dhe ata së bashku me institucionet e shtetit shqiptar krijonin probleme të shumta, si për shembull kolonat e veturave të mbushura me armatime dhe materiale tjera luftarake, kontrolloheshin nga policia rrugore dhe policia financiare e shtetit shqiptar, shumë herë konfiskoheshin ato materiale. E njëjta gjë ndodhte edhe në portin e Durrësit apo në aeroportin e Tiranës. Konfiskoheshin, mirëshin, burgoseshin ushtarët ton apo shoferët të këtyre automjeteve. Në frymën e takimit të Oslos me 20 gusht në prapaqen të Deçanit, u mbajt mbledhja e përbashkët e njësive operative të Tahir Zemaj, shtabit të zonës e Dugagjinit i drejtuar nga Ramush Haradinaj, dhe komandantët e të gjitha shtabeve lokale. Deri atëherë kishte mos pajtime dhe incidente që rrezikonin stabilitetin brenda faktorit ushtarak në Dugagjin. Këtë drejtim ne kemi edhe ofanzive në ushtarake serbe, e cile ishte shumë e fuqishme, ishte e përgatitur dhe dështimin e mbrojtjes në Dugagjin,
si ishte si rezultat i përçamjes se grupeve të ndryshme mes Hrajdinit dhe Zemajt. Diskutimet cilat janë bërë në atë takim dhe analizat janë shkuar në ato rrjedha se në rrafshën e Dugaxhinit është të kur zona e sigurisë apo zona përgjegjëse të cilën e kemi pas, janë humbë disa fshatra, humbën fshatrat e rekë skeqe, ranë dorë të forcave sërbe Glogjane, pastaj ra Logja, dhe u deshke më bo një mobilizim dhe një riorganizim i ri. Kërkesa e shtaveve lokale ka qenë se do të ndrohet diçka në strukturën komanduese. Edhe nga këto shtave lokale ka ardhë kërkes shumë e kjarë që ne domë që oficirat profesional tashituteta u dheqin luftën rrafshën e Dugaxhinit. Konkretisht është propozu ta ishtë Zemat të jetë komandant e rrafshën e Dugaxhinit. Emrimi për bashkës dëgon i gjithë diskutantëve që ne pa tjetër du të unifikohemi, të bashkohemi dy krah të luftës në një krah të vetëm, në një komandë të vetëm, për një qëllim të vetëm. Ramush Hrajdini ka pranua dhe ndër të tjera ka thonë, unë për vetohem si për qeshtjet e atë dheut dhe të luftës, pranoj që të jam ushtari thjesht në komandën e të Ajzemës, para gjitha ty në njerëzve. Dhe si rezultat i kësaj dhe i vullnetit popullit të 52 shtabe dhe ma shumë të nesërinit ka arrit që të bëhet një formacion i përbashkët, një komand i përbashkët në nëllëheshin e Tahir Zemës, Ramush Hrajdini i zanën si ti dhe gjithë komanda e Ramushit me komandën Tahirit është shkri në një komand. Ky propozim i është dorëzuar komandës shtabit suprem të forcave të armatosar të Republikës Kosovës, konkretisht Ministrit Mbrojtës Ahmet Krasniqi, i cili e ka shqyrtuar atë propozim, e ka shoshitur mirë dhe ka marrë vendimin dekret, ku në bazë të këtyre propozimeve edhe e ka bërë emërimin e këtyre personave në pozitat e tila, këto që në rrafshin e Dugaxhinit është caktuar. Tahir Zema komandant, Ramush Hrajdini i zëvendës dhe Nazif Ramabaja, kryeshef shtabi. Ai ishte gëzimi më i madh i qytetarëve të rrafshit të Dugaxhinit. Nga ai moment kemi pas shumë më shumë ftesa të shtabeve tjera edhe jashtë, që të vinë në bashkangjitën, që të hinë nën ambrelën e komandës Dugaxhinit. Kur u parafruan Ramush Hrajdini me Tahir Zemajn, ai nuk e fshehu entuziasmin e ti që të vazhdoj atë përbashkim, bile edhe ka përpilu dokumenta dhe urdhra për gradimin e Ramush Hrajdini, të cilat janë në arkivën e Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, të cilën ai donte ta emëronte, ta gradonte, dhe të përshpejton të edhe bashkimin të zyrtarizant të atë bashkim të gjithat një strukturat cilat veprojnë në zonë e Dugaxhinit. Pas vendimeve të kësaj mledhje, u rrit morali dhe shpresat e luftetarët dhe popullit. Tani më u rritën shpresat përfitore të mëdha në ditët që vinin. Në fakt, e tërë kjo nuk zgjati shumë. Nga se marveshin e prishi ardhja një grupin i prirën nga Hashim Thaqi. Ajo kohë, fatkesisht, zgjati shumë pak, sepse elementet dekonstruktiv të ardhën nga komanda e Drenicës e prishën atë marveshje, dhe si rezultati prishjes e asaj marveshje, vazhduam luftimet dhe mbrojtjen e popullit të Kosovës në kuadrë të rrafshit të Dugaxhinit si edhe më parë. Marveshja prapaçanisht është marveshje historike. Dhe në këtë mënyrë dohet ta dinë edhe treva e rrafshit Dugaxhinit, po dhe tërë Kosova, të cilës në kësaj marveshje nuk i metën besnike shtabi përgjithshëm i ushtrisë krimtare të Kosovës, në atë kohë, dhe detyrimisht
u angazhuan për ta zhbë këtë marrëveshje. U angazhuan që të kthehet mrapa në cilësinë e komandantit rrafshit Dugagjinit Ramush Haradinajt. Pra marrëveshja zgjati deri sa u informu shtabi i përgjithshëm i Drenicës në krye me Hashim Hasin. Të më thonë, deri në fund të ndikun ka fundi i gushtit, fillimi i shtatorit, Hashim Haci vjen me njerëz të tij, takon në Ramushin në Bardhanes dhe e bindin Ramushin që të hek dorë nga marrëveshja që ishte. Prishja e marrëveshjes në fund shtatorit, por edhe mungesa e armatimit, mos furnizimi me armatim si duhet dhe sa duhet i njësitë e tona, ishin si një hap shumë i rëndësishëm për armikun që të ndërmer ofenzimen dhe ofenzimen e saj në gjithë rrafshin e Dugagjinit. Pengesat vazhdonin çdo ditë ta përcilnin në punën e tij Ahmet Krasniqin. Ndonse vetë kishte emëruar ministër Bujar Bukoshi, asnjëherë nuk ia dha vulat për zyrtarizimin e tij si ministër i mbrojtjes dhe vulën tjetër për forcat e armatosura. Problemet ka qenë të shumëta. Kolonela Krasniqin me bashkëpunëtorët e vet praktikisht mbet vetëm për arsye se mungoi përkrahja e qeverisë së Kosovës, qeveria e Kosovës nuk e bën legalizimin e ministrit të mbrojtjes në Shqipëri para organeve të shtetit shqiptar. Nuk e bën legalizimin e ministrisë së mbrojtjes para institucioneve të shtetit shqiptar. Qeveria e Kosovës nuk e krijon kontaktet e duhura me institucionet e Shqipërisë në mënyrë që logjistika, gjithsesi furnizimi me armatime dhe materiale tjera ushtarake të funksionojë më mirë ose më lehtë në kuptimin e lehtësirave aeroporturale në portin e Durrësit apo në aeroportin e Tiranës dhe porteve të tjera. Qeveria e Kosovës nuk lejon publikimin e filmimeve gjatë zyrtarizimit, gjithsesi gjatë betimit të brigadave të para operative në krye me Tahir Zemen. Gjë që kanë kriju moskjarësi, përqamje, huti. Problemi që do dalin Dugagjin, do thotë në gjatë ofanzivës verës, mes Haradinit dhe Zemajt, po dhe përgjësin mes shtabit Tiranës dhe shtabit të forcave të armatosura të Kosovës, jenë probleme që u sabotu kjo marrëveshje. Kjo marrëveshje nuk zbatoj nga një pjesë aty një që kishin marrë zëtimi se aty dollë problemi parëve, dollë problemi financimeve. Kujtoj se historikisht asë kryeministri i Republikës Kosovës nuk ishte në nivel një përgjësie, nuk ishte faktor unifikus, por shihen sepse ai shkon të herë nga një grupimi tjetër për dorë të parën si mjet i cili do të unifikonte dhe jo sistemin. Koloneli i bindur se Kosova do të shlirohet nga zgjedha serbe me ushtri të përbashkët dhe të unifikuar, vazhdon rrugtimin dhe bën planet konkrete për të futur në Kosovë, bashkë me shtabin dhe me brigadet e ti. Ishin dy arsye pse u përshpejtu ky proces. Arsyeja e parë ishte gjendja në teren, në Kosovë, që ishte një ofanzive e egër e forcave serbe, në gjithë territorin e Kosovës dhe kishte tërheqje të shumë të njësive gerile që kanë qenë brenda dhe dhe brigadave. Edhe arsyeja e dytë ishin që gjitha përgatitjet për këtë stafin ushtarak dhe për ushtarë që ishin e kishin përgatitjen e duhur që në atë afat mund bojnë veprime ushtarake brenda në territorin e Kosovës. Në vend që të mbështetet projekti Kolonel Krasniqit, organet sekrete dhe policia Tiranës me 17 shtator bastisin objektin e Ministrisë së Mbrojtjes, duke arrestuar dhe maltretuar stafin dhe konfiskuar tërë dokumentacionin ushtarak. Ishte dikun ora 23, kur dëgjova krisma të mëdhaja dhe thirrje nga obori, dhe kur dola në obor, pash policë që këshin hypur mbi muret e asaj ati oborit, sepse në atë pjesë të Shqipëris ka dhe mure, si kurse
nuk e di sa ta ka ndryshuar, mirë po në atë kohë kisha përshtypje se ishim një fshat të Kosovës me ato mure, dhe polis kërkuan nga unë të hapja derën. Dhe kur hapa derën, ato u sallën mjaft vrasht me mua, duke me pyetur se kemi armë apo jo, çfarë bëjmë në aty. Dhe ne kishim armë në atë kohë, kishim dy apo tre armë. Atë natë janë gjithë aty prezent me disa shokë, kolegë të ministrisë të mbrojtjes, ku policia shqiptare realizon një bastisje, si pas lërsimit tim, bastisje pa nevojshme, e pa arsyshme dhe e turpshme. Pasi që një pjesë e konsiderushme e tyne përdorin dhe maska, mirë po neve e prorve, gati se ishim një numër i vogël, në ndajnë për dhoma të caktume. Beso se në pa djenin e qeverisë Shqipërisë nuk jenë bërë. Eshtë një për them që pa një horin e fatos klosit atëherë, s'ka mujtë më bo pastisja e objektit, ku qatë natë është bo vrasja Ahmet Krasnisht. Dy ditë para se me uvra Ahmet Krasnisht që është bo pastisja e objektit. Janë pastis të gjithë e prorët në atë vend aty, edhe janë pastis të gjitha gjësendit që kanë qenë mbrenda në atë objekt. Janë konfisku. Në shtator, forcat serbe kishin ndërmarr ofenziva të papara deri atëherë në të gjithë zonat e luftës në Kosovë. Në shumicën e vatrave të rezistencës, luftëtarët detyrohen të tërhiqen nga pozicionet. Gjendje e tillë ishte edhe në Dugagjin. Kolonel Krasniqi, duke parë rrezikun e një masakre të mundshme ndaj popullatës civile, në mesnatën e 8 dhe 9 shtatorit urdhëron kolonelin Tahir Zemaj të lëshoj kazemën e Prapaçanit. Vlerësoi se në Isniq me rrethin ishin të grumbulluar rreth 80,000 banorë. Mungesa në armatim dhe marrveshja me OSBN, konkretisht me personelin e shtabit atasheve ushtarak Wolfgang Kaufmann dhe takimin të cilin e patëm Tahir Zemaj, Wolfgang Kaufmann dhe unë në Baran, erdhëm në Ujdi të bëjmë tërheqen dere në bjeshkën e Strelcit me një garancë që popullata civile mos të preket. Pas blokimit të ati armatimin që u tha në ujrat do të shqiptare dhe pas tentimit të Saliçekut që të zblokohet diçka i cili u taku me periklitetin, Luana Hajdarakun dhe Fatos Klosin dhe nuk arriti absolut asgjë, dhe pasi një situatë jashtëzakonisht të tendosur që mbretërënte në fshatat e rrafshit Dugagjinit, pikërisht në Deçan, në komunën e Deçanit, ku pritin çdo moment nisë sebrënice dytë, Ahmet Krasniqi me stafin e vet dhe me konsultim me gjitha strukturat udhëheqëse që nga Ibrahim Rugova, Bujar Bukoshi, merr vendim, do të thotë në pajtim me ta dhe ep urdhën që Tahir Zema të tërhiqet nga Prapaçani. Me 20 shtator, një pjesë oficerëve të Ministrisë së Mbrojtjes bashkë me Tahir Zemaj dhe oficerët e tij që kishin ardhur nga zonat e luftës një ditë më parë mbajnë mbledhje urgjente. Aty u morën vendime të rëndësishme për zhvillimet e mëtejme luftarake. Në atë takim aty, përveç avancimeve, përveç mirënjohës, ospalosë dhe plani e futjes brigadave mbrenda në territorin e Kosovës për një afat për 7 ditë, edhe janë dhënë detyrat konkrete për komandë të brigada dhe stafin komandus se cilat detyra, cilat përgatitje duhet të zhvillojnë dhe ju ka dhënë çdo njërit plani operacional i futjes edhe detyrat cilat duhet të kenë Kosovë mbrëma. Ndërsa 28 shtatori, ose a e thamë një fillimi i tetorit, dhe duhet që Ahmet Krasniqi me gjitha forcat e Ministrisë Mbrojtjes të ishin në Kosovë dhe pozicionoshin pikrisht në luftën e drejt për drejt konfrontimit direkt me okupatorin serb. Të nesërmën, me 21 shtator, Ministri Krasniqi organizon darkë pune në pritje të Zemajt dhe bashkëluftetarve të tij në Tiranë. Ndërkohë, Ministri merë informacion se është përgatitur atentat ndaj tij dhe zotri Zemajt. Darka mbahet pa prezencën e Zemajt, të cilin Krasniqi e kishte urdhëruar që të vendosej në objektin
e përfaqësisë së Kosovës për shkaqe sigurie. Me aty thash basonë sot të ardhë pra një orë gjysë, rastësisht një qytetar, po më thotë, a zoti më thartë, po flitë që janë të përgatitur disa vrasje. S'po më thotë një vrasje, po disa vrasje të antarëve të Ministrisë Mbrojtjes. U mundohë, thash, me ardhë dhe të informohë ta saktë se si, ndaj kujna, por ndishka konkrete së më tha. E basë të shumë povlerësoj që nëse veç ato pregadit, atëherë unë povlerësoj që personi kyç jeni ju, ndaj cilit ka më bu atentat. O basë, në të gjënë i thaktua kemë thata hirin, me njerës të komandës brigatës. Kini kujdes në dajti për te se mësë për nevrasin të hijirin. Tha shumë i rëndësi shumë është dhe të hijirin. Edhe aty duhet me pas kujdes, të jashtë zakon shumë. Por ju jeni në pyjtje si pas me. E qoj të dy durta, basë nëse fiton Kosova, me vrasin ti me kur dojnë të vrasin. Nga Ministri i Mbrojtjes, Zoti Ahmet Krasniqi, në farë mënyrë gjatë bisedës më ka të regu që ajo është duke u kërcënuar për vdekje, por edhe mendimi i tij ishte që nuk ka kur farë syje që ajo të ndinë vetën të pasigurt dhe nuk kërkon të masa shtesë sigurisë ti. Pas përfundimit të darkës, ushtarakët e ministrisë nisën në drejtimet e tyre, pra në objektit ku ishte i vendosur Ministri Krasniqi, ishte organizuar atentatin nga persona të maskuar. Në zemër të Shqipërisë mbetet i vrarë koloneli i cili tërë jetën bashkë me familjen e tij Zhili Voda ja kushtoi çështjes kombëtare. Unë arrita të njoftoj kryeministin Bokoshi nëpërmjet telefonit. Dhe njoftova edhe ministrin e informatave të asaj kohe Xhafer Shatri. Përgjigja të cilën mora nga kryeministri Bukoshi me irritoi dhe unë ja lejova vetës të përpiloj tekstin dhe të them se në Tiranë në këtë orë u vra ministri i mbrojtjes i Republikës së Kosovës dhe informacioni u plasua të gjitha medjave. Gjatë kohës sa unë isha në komisariat me thirrje njëri nga ministrat e qeverisë Bukoshi dhe kërkesa ishte absurde, unë nuk u besoja veshve, tha, kam biseduar me shefin, me kryeministin Bukoshi, dhe kërkohet që të demantohet lajmi se u vra ministri i mbrojtjes. Dhe mua ajo kërkesë më duk mjaft absurde, dhe është në rregull, nëse unë e shoh të gjallë kolonelin Krasniqi, edhe mundem ta demantoj, për ndryshe demantoj ne ju. Esenca e asaj kishte qenë se dikush nga sferat politike qoftë rrafshin kombëtar apo ndërkombëtar, nuk donin të dihej se Kosova kishte ministër të mbrojtjes të Republikës së Kosovës. Pra, për të vdekur, Ahmet Krasniqi u zyrtarizua në një mënyrë të them, si ministër i mbrojtjes i Republikës së Kosovës. Në jep të kuptoj se kjo vrasje të them politike ka qenë në një apo atë mënyrë e organizuar dhe përgjithsin më të madhe ka shtetë shqiptar, por edhe grupet tjera të cilat gjithmonë janë kërcnuar për likvidimin e kolonel Ahmet Krasniqit, posaçërisht drejtëria politike e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, i cili drejtori politik vetë tha që ka deklaruar në një moment gjatë bisedës telefonike në mes të Tahir Zemës dhe kolonel Ahmet Krasniqit se unë shumë shpejt do të kryj misionin me ty. Ahmet Krasniqin e kanë vra cubët e Kosovës, njerëzit që nuk e kanë dashtë Kosovën. E kanë vra Ahmet Krasniqin e cilë nuk ka dalë në uve fare, u a ka dhonë me 10 miliona marka të cilat nga të cilat nuk është blerë asë një kontingent me armë për të futur dhe për të dërguar ushtarëve të cilët të vritisht në kufi përtarë për të armatosur me Kalashnikov të Shqipërisë që ishtë prodhimi me i dopë të mundëshëm. Kam pa një dokument i cili ka një shifër 3 milionëshe. Mirë po, si që ka thonë Ahmet Krasniqi,
7.9 milion marka gjermane, si tërsi u janë dërzuar në atë kohë strukturave të LPK-s, që kanë qenë si udhëheci politike e krahut të UÇK-s. Momentin kur dëgjuam se është vrarë koloneli Ahmet Krasniqi në atentat në Tiranë, atëherë kuptuam se është bërë faktikisht një ndërprerje e punës, një ndërprerje e aktivitetit, një ndërprerje e gjithë asoj strukture të cilën koloneli e komandonte, faktikisht është bërë një akt për të penguar luftën. Pikrisht para hapave kryesore që ishin të paraportë mirën, do të thotë me zhvillimin e dhe futjen e gjitha strukturave brenda në Kosovë në për zonat që ishin në veprime. Për rastin e tina, përgjithësin kryesore ka shteti shqiptar, e si do mos shërbimi informativ kombëtar, se ku e u dheqën nga Fatos Klosi, që unë e them dë njës kryesor përgjithës që janë, është Fatos Klosi që ka qenë kryetar i shërbimit informativ në atë ko, dhe Gjavit Hariti që ishte përfaqësuesi kryesor do të thotë i shtabit të përgjithshëm në Tiranë, se çdo gjë që futej përmes portit të Durrësit dhe aeroportit Rinasit ka qenë përmes Gjavit Halitit. Kushdo që e ka bo ato, ai ka qenë anti-luftës, anti-qlirimit Kosovës, pavarësisht kush, po, ndoshtë edhe ata që janë matë këqia ata që kanë qenë, e kanë përgadit, e kanë shti dorasin me kry këtë vepër se sa vetë dorasi. Unë jam mësi bindur se kolonel Ahmet Krasniqi ka qenë penges e madhe dhe është parë si rrezik shumë i madhe nga komanda ushtarake e Beogradit. Dhe jam mësi bindur që ato i kanë përdorë të gjitha format veç të sprovuara, që ushtarakët të kalibrit e til thjesht t'i heket nga dëtyrat dhe përgjësit të cërat i kishin marrë. Ahmet Krasniqi është prej në besë në Shqipni. Nga strukturat kriminale cilat kanë qenë të lidhura, atëherë në kanë pas bashkëpunim të ngushtë me udhëheqjen e atërshme të Shqipnisë. Lufta është sabotu, vrasja me të Krasniqit është një humbje madhe në këtë drejtim dhe vrasja në Shqipëri po ashtu nuk jo vetëm që nuk liron nga përgjegjësia e qeverisë shqiptare, po e bën bas pjesëmarrëse në një komplot që është bërë lëvizjes së rezistencës së armatosën mbi bazat institucionale. Pas ndriçimi i vrasjes së Ahmet Krasniqit është flet qartë për atë se në vrasjen e tij në mënyrë 35 drejta apo tërthort janë të implikuar faktorët nga ty palët cilat kanë bo marraveshtin e Osos dhe nuk kanë qenë të interesum që këtë të zbatojnë. Dhe unë mendoj se këtu duhet gjinit edhe vrasi vërtet dhe shteti shqiptar mund këtë kryt disa shërbime në këtë drejtim, por shteti shqiptar nuk lirot nga përgjësia se atje është vëra ministri i mbrojtjes Republikës Kosovës. Dhe me këte është vëra dhe mundësia që lufta në Kosovë tjetë i luftë institucionale. Kjo mund të këtë interesu edhe shumë faktorëve tjerë, veçme nga jashtë. Zemra me vohë e gjokës, kur gjindem para jush, tokë së bashku të besojnë këtë ditë, ka se bukur në shërim tonë. E lefë shqitarët, jemi të një trungu, kemi një namë, kemi një flamur, kemi një zakon të lekë në bagjinit, kemi një zot, kemi një fej e feja e jone para se gjithës është Shqiparia. Unë dihem krenar që kisha baba Ahmet Krasniqin. Vepre e heroizmi ti sigurishte du të vërsoj nga generata që du të vinë. Ne si familje e kemi në ndirë mëngesën e prindit, por e dim që të jetën edhe veprën ja kushtoj çështjes kombëtare edhe popullit të Kosovës për të qenë i lirë edhe i mbashkuar.